E falenderojmë dhe madhnojmë Zotin fuqiplot. Aja është i vetmi që meriton falenderim. Ashtë i par i pa fillim dhe është i fundit i pa mbarim. I qofshmi falë lartë madhërisë të ti për gjdo dhunti e mirësi që ne i ka dhuru. I qofshmi falë Allahu Dhul Gjelal për këtë udhëzim dhe për këtë iman që ka instalu në vetë vetët tona. I qofshmi falë Allahu Dhul Gjelal për gjdo të mirë, begati e shëndet që na ka dhuru. Për shëndetit selamet, qofshim për mësusin e njerëzis, për njerion më dashur të ruzullit toksor, për njerion që do të kujdeset për ne, për mu dhe për ty, dhe për gjithë besimtarët, nesër kur do dalëm para Zotit Dhul Gjelal, më shumë se sa prindi, më shumë se sa evladi, dhe më shumë se sa çdo kusht tjetër, që a dit do të thojnë çdo njeri, vetvetja ime, vetvetja ime, është i vetmi Muhammed Mustafaja, sallallahu aleyhi wa sallam, a i cilit do të ndërmjetësaj për gjithë besimtarët dhe besimtarët të ki madhi Allah Gjelle Shanu hua Gjelle Gjelalu. Andaj, kush dënë që me ju regullu jeta dynjas, thujnë ulemaja, sa ma shumë salavate Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam me i dërgu. Kush dënë me u pasuru në këtë botë, sa ma shumë dua, salavat, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam me i dërgu. Kush dënë që Zoti me ja pranu gjitha lutjet, gjitha duat, sa ma shumë, ma shpesh, edhe në brenda duas, në fillim dhe në mbarim, salavat e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam me i dërguen. Dhe gjithmonë kur të përmendet emni ti, kur të përmendet emni Muhammed, me thanë Allahu me salli ala Muhammed. Ishala Allahu na i bën nasib me marë shefatin e tina. Të dashurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, jemi në shkollën e Ramazanit, jemi në këtë muajin e unitetit, jemi në këtë muajin që e ka largu ignorancën njerëzis mbarë. Jemi në muajin e leximit, jemi në muajin e konsolidimit, jemi në muajin që Allahu Dhul Gjelal e ka zbrit Kur'anin e madhnushëm, jemi në muajin ku ka ardhë drita njerëzimit, kur njerëzit ishin në skater të skajshme, ka ardhë drita e ruzullit toksor që quhet Kur'an, është dritë për mendjen e njerëzve, është dritë për zemrat e njerëzve, është dritë për dynjan e njerëzve, dhe është dritë për ahiretin e besimtarve, muslimanve që e sinojnë gjennetin e të madhët Allah, Gjelle Shanuhu e Gjelle Gjelaluhu. Ka ardhë Kurani dhe ka largu ignorancën njerëzimit mbarë. Për këtë dashurit e mi, një shoqëri që lexon një libër si Kurani, për një muaj, me do e mas do të bëhet shoqëri e lartë. Një shoqëri që e lexon një libër, si kur që e lexojmë në mbrenda muajit Ramazan Kur'anin, aja shoqëri ka me ungrit dhe në shoqëri e lartë. Me leximin e Kur'anit, ne e madhnojmë Zotin, po e ngrismi vetë vetën. Na me leximin e Kur'anit nuk e ngritmi Kur'anin, nuk e ngritmi Islamin, se këta janë të ngritur vetë tek i madhi Allah, po me leximin e Kur'anit, me praktikimin e Islamit, na e ngritmi vetë vetën. Dhe kushdo që të ngritet në suazat të normalitetit stabil, ngritet për mes fjales e Zotit Dhul Gjelal. Dhe për këtë arsye, ai i cili thot vetës, unë jam fetar, me do e mas, me automatizëm, ai duhet jetë ngritur, edhe në aspektin intelektual, edhe në aspektin ekonomik, edhe në aspektin administrativ, edhe në çdo por e jetës, duhet jetë ngritur. Një besimtar që pretendon se unë jam fetar, dhe është furda e shoqërisë për ta shtrirë dorën, ai nuk e ka kuptuar fetarizmin.
Nuk e ka kuptu fetarizmin, fetarizmi është aktivizim i plot në jetë, jo pasivizim i plot dhe thët një jetë. Do shurit e mi. Por si duket, ne në Ramazan më shumë e kundojmë Kur'anin, se sa e lexojmë atë. Po na pëlqen muzikaliteti, që e kem edhe ashtë e preferume dhe e kërkume, që thojnë, lexoje Kur'anin me një muzikalitet. Kuptohet me rregulla. Mirë, po kur ti praktikosh rregullat e leximit Kur'anit, me do e mas ka me dal një melodi e bukur. E si do mas ata që e kanë edhe zanin e mirë, që ashtë shumë ja jep një ngjyrë, një jeshit madhe, edhe knaqë shpirtin edhe veshin. Mirë, po jo, në kuptimin parsor, po flasë, jo vetëm për ta këndu Kur'anin. Mirë, po na duhet me lexu Kur'anin. Diferenca është se këndimi e ka fokusin tek melodia. Ashtë kështu këngëtar? Këndimi e ka fokusin te melodia. Edhe pse të lexohet, ashtu është e pëlqyeshme. Ndërsa leximi e ka fokusin te kuptimi. E na jemi të urdhërum për ta pas fokusin parsor te kuptimi. Në moment që ta kuptojmë na Kur'anin azimushan, e kemi dhonë provimin. Dhe leximi pa kuptim i Kur'anit do të bëj atë një libër të këndshëm për të ndëgju dhe të pamundur për të ndikuar në jetën tonë. Leximi me një muzikalitet dhe me u vetë knoq, vetëm me ndëgjim, që nuk jemi duke përjashtu edhe këtë. Mirë, po nëse bëhet vetëm për ndëgjim, neve kemi knoq veshin tonë. Mirë, po fokusi është me kuptim, të lexohet edhe të kuptohet, me automatizëm ka me ndiku një jetën tonë. E Kurani në Ramazan ka orë më na tregu që ne të na dut me ndiku një jetën tonë, në përditshmën tonë, në mendjen tona, në gjymtyrët e tonë, në vizionin tonë, në planët e tona. Kjo është do thotë Kurani. Dhe për këtë duhet dhe në këtë formë duhet të lexohet. Muslimanët në këtë rruzullin toksor, ma shumë janë duke u vetë knaqen me lexus që ta knaqin veshin. Jo me njerës të cilët e spjegojnë për ta kuptu mosa dhe për ta kristalizu në vepra. Sot, shiqanina për media islame, ma shumë ka njerë që e këndojnë Kur'anin dhe ndëgjohët. Kurse njerës të cilët e komentojnë Kur'anin dhe ne zbërthejnë atë për punë konkrete, shumë pak i kemi para ekraneve televizive, apo para radiove, apo para tubimeve tona. Sepse këtu është ngecja dhe të tjerët bëjnë punë madhore, vetëm e orë deri të kjo që muslimanët vesh me knaq veshin, po jo me zbrit në trunin e tyve edhe në praktikën e tyve. E Ramazani po vjen më na thonë neve, dilni pak, zgjerohni krahërorin, pastrone mendjen, hapne diapazonin për ta kuptu dhe për ta jetu Kur'anin azimushan. Të dashurit e mi, kjo këshilla e parë. E dyta, nëse para shpalljes së profetësisë në muajin Ramazan, shpella Hira për profetin Muhammed alayhi salatu wassalam ishte vend i qetësisë, ishte vend i meditimit dhe ishte vend shumë i dashur për të, tregohet se pas shpalljes ai më asnjëherë që ka jetuar edhe 23 vite pas nuk e ka vizitu dhe nuk ka hy më në atë shpel atje.
sepse tashmë kërkesa e fesë nuk është vetëm ia. Shumë e hollë është kjo. Kërkesa e fesë nuk është vetëm ia, por jeta mes njerëzve. Po ardhë ky Ramazan më na thonë mu dhe ty, mos u vetmoni, o ju musliman, mirë po përzihëni me njerëz, bëhuni pjesë e pandoshme e shoqërijës. Për këtë arsye është edhe namazi taravis, me u falë në bashkësi me u falë, që njerëzit sa më shumë me pas kontakte me njëri tjetrin, bota sa dolet civilizohet dhe let ngritën në çdo aspekt, nëse nuk e merë këtë mesaj të islamit për me u taku fizikisht, për me u pa në grupe, për me ngra në ushqim së bashku, për me kry punë në bashkësi, nuk mundët me arrit gradën për të qenë njeri i vërtejt me ecë me dy kompte në bisi përfaqen e tokës. Mesazhet për vetmi, mesazhet me qenë vetjak, mesazhet që punët mundët mi kry vetëm një individ, nuk na u duhet shoqëria, nuk na u duhet masa, këto janë mesazhet që njerëzimit më shumë po ja shton stresin, ngarkesën dhe problemet edhe psiqike dhe shpirtërore. Problemet shpirtërore dhe psiqike zgjidhen vetëm përmes komunikimit, përmes bashkësisë, përmes takimeve. Jo kot dhe asnjë fjalë nuk është e kot e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam thot kur takoheni me njerëz, përshëndetja nuk mjafton vetëm me gjuhë, mirë po me dorë, me ashtërgu dorën dhe me shiqun sy. Sot psikologët po thojnë, du të me shiqun sy 10 sekunda. Arsyja, për me marë dhe me dhonën, dashurin dhe respektin reciprok. E Allahu e ka tregu këtë para 1445 viteve. Të doshurit e mi, feja nuk është ma me u vetmu, po feja është me jetu në bashkësi. Sepse tash, kërkesat e fesë nuk ishim më vetmia, por jeta mes njerëzve. Kontributi në shoqëri, tash është rodha, me dalë piktuit, tash është kontributi për shoqëri. Në moment të marrjes së mesazhit të Zotit, kontribut për shoqëri. Në moment të fetarizimit, kontribut për shoqëri me dhonë. Në minje herë, e dyta, ndërtimi i familjes, në moment që ti ke marrë këtë mesazh të Zotit Dhul Gjelal, forcimi i familjes, kësaj fortifikate shumë të çmuar, kjo që ta ndërton shoqërinë, ta ndërton shtetin, ta ndërton umetin, fillon prej celulës që quhet familje. E treta, sistemi jetës. Me rregullu sistemin jetësor, dashurit e mi, nuk shkon jetë tallava. Jeta i ka ligjet e veta. Jeta i ka rregullat e veta. Në një familje ku nuk ka disiplinë, nuk ka perspektivë në atë familje. Në një shkollë ku nuk ka disiplinë, nuk ka sukses në atë shkollë. Në një xhami ku shkohet tallava çdo send, as nuk e din kush hini, as kush dol, as kush ato fol, as kush ato pri, s'ka perspektivë në atë xhami. Me një komun, me një organizat, me një ministri ku nuk ka disiplinë, ku nuk respektohet i pari, ku nuk respektohet ligji, urdhri, nuk ka perspektivë aty. Dhe për këtë arsye kemi një defekt na. Edhe këtu, edhe pse kemi një përmirësim, një avancim shumë të mirë, elhamdulillah, po për dëshirojmë me shku ende, 8 orë punë, nuk po janë 8 orë punë efikase. Ndoshta, unë e pesbuti pak, po thamë 2 orë punë efikase. Mirë, po dikun ndoshta edhe 30 minuta nuk janë punë efikase. Jo doshurit e mi, mos t'i lavdrojmë vetëm evropianët. Mirë, po këta që po na shkojnë në Evropë këto ditë,
e po kthejen e disa po qëndrojnë, po i ndëgjojmë duke thonë, ua, po i shmikon të bo se fana në Kosovë. Këtu 15 non ishte një kafe, ama nuk pa të lonke më ullë, në kam po dash keme pi. E tani bukën ishte në 12 apo një 30 minuta. Edhe nuk ish më, kur gjo ish nuk ish aty? Buka nuk ish me ongullash këtë të zim, të avli. Së ku ullë mina dhe 2 orë, bojmë do thotë mua bet. Mirë po shpejt. Një fetar që edhe namazin që i merë leja ati shefit, thotë unë e falna, shefi gëzohet. Se nash këj popull jemi. Se unë e ka marë në përfundim, në konkludim, njerëzit nuk janë kundra Zotit, kundra fejes, nuk janë, edhe në vendin tonë, nuk janë, e përjashtimet individve. Janë kundra atyve që e interpretojnë, e se nuk e interpretojnë drejt. Janë kundra atyve që punojnë, tregohen se po punojnë me Islam, me Kur'an, mirë, po nuk po punojnë drejt. A mje pleje me shku me falën drejkën, Allah i që përbleje, po qyshi ja, mërë burë, qyshi ja, e shkën kë me falë drejkën, që në gjami nuk i falë kur sënetet, aty t'ja njës me sënete, me nafile, me dhekër, me dua, me tespe, 45 minuta, ka dalë mërë burë, falenderua ta që t'ka dhonë leje me falë, fale farzin, 5 minuta, 10 minuta, edhe ktheu në punë. A ma ti 45 minuta, ma burë, sa i ma nuk t'jep leje për s'dyti. Kështu që dush me qeni vedeshëm, ha? Dush me qeni vedeshëm, edhe dush me ngrit nivelin, këtë gjuhën asfaltu me pithoj në ndërgjegje. Dush me ngrit nivelin e ndërgjegjes, dush me ngrit nivelin e përgjegjësijës. Ha? Me trejta ke, sistemi jetës du të mu regulu, dhe e katërta, sistemin social, ekonomik, dush me regulu. Ha? Në moment që të fetarizosh, mos u vetë më, dilë në shëqëri dhe puna, se ti dush me pas një qëndrushmëri ekonomike, një stabilitet ekonomik, sepse ai Gjermani me drejt ka thonë, ai cili u shehet me dorën e vetë, ai mendon me kokën e vetë. Ai cili u shehet me dorën e huaj, ai mendon me kokën e huaj. E besimtari duhet me punu, me zemër, me shpirt, me kokë, me gjymtyrët e veta. Dhe ky me u kon tigër që i furnizon tjerët, jo me u bo një dhelpër edhe me pritë se kush po të hodhë ndë një ashtë ty dhe muë. Ky është mentaliteti Islam. Dhe për këtë ka ardhën Kurani Azim u shan pikërisht në këtë muaj Ramazan. E treta dashurit e mi, që është shumë e hollë. Fakti që Kurani ka zbrit në Ramazan, tregon qartë se kalimi i shoqërive nga shoqërit konsumuese në shoqëri vlerash bëhet në përmjet vetëdijësimit intelektual. Një shoqëri që din vetëm me konsumu, që është dhe mendon vesh për i kërthizës dhe i të gjojtë, një shoqëri që është e vetë knoqër vetëm për të marë, për të ngronë, për të posedu, a? Për të absorbu gjëra, nuk ka mundësi me kalu në shoqëri vlerash përveç se përmes rrugës apo vetëdijësimit intelektual. Dhe për këtë dashurit e mi, për këtë dashurit e mi, vëllezër dhe ju motra, evropianët e kanë shumë lehtë dhe shumë më shpejt me shqiptu la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Edhe mos u habitni kur i shoh me plot, jo vetëm në Ramazan. Mirë, po për çdo ditë njerëz intelektual të profileve të ndryshme që e pranojnë Islamin. Sepse aspekti intelektual te ta është bukur mirë. E kur ti je intelektual, shumë lehtë pranon argumentin, këshillën dhe shqiptan. Pse na po kemi problem me izbrit mësimet e la ilaha illallah?
sepse po kemi munges të vetëdisimit intelektual. Për këtë ka Ramazani më na thonë, e, fjolën e pore këmë zbrit, lezë, mësë, studia, o musliman, ju i një umeti i lopsit, i mësimit, i studimit, ju përmes kaloshet nuk muni mungrit, ju përmes luftës nuk muni mungritën, ju ngriteni vetëm përmes lopsit, përmes dijes. Dhe umeti islam nuk ka formë tjetër për me ungritë, dhe me u bo mësusi njerëzis, përveç se me dituri. Ska asni form tjetër. Kja është forma jonë. E katër të doshurit e mi, shembull i fjalës dhe i punës. Së mirë, është sikur shembull i pemës së mirë, rënjët i ka të forta, posh në tokë, e degët të larta, plët fruta, në qjelë. Kështu ashtë, pesha dhe shembulli i fjallës e mirë dhe i punës e mirë. O besimtar ka adre Ramazani mu dhe ty më na vetëdisu, ju lutëm, këshilla pozitive, optimiste, për të mirën e njerëzijës, për të mirën e njerëzimit, edhe nëse ti nuk mundesh me i kaplu, edhe nuk mundesh me i praktiku dhe nuk i kapacitet, ndoshta as intelektual, as infrastrukturor, as të mundësies, as të karrierës, për me i realizu, mos u bë fanatik me i majtë për veti, shpërndoje me tjertë, se vallohi edhe ti je pjesë e shpërblimit të bomave të atyve veprave, sepse profeti na ka mësu, mensu ila an ilmin fa katamahu uljima yawm alqiyamati bili jamin min an-nar, kush e ka një njohuri dhe atë bagazhën nuk e shpërndon me tjert, botën tjetër ka me qeni lidhur me një litor nga xhehenemi. Për çka e ke? Po di që aja fjala jote, aja dituria jote, a shkon mundësi jam ja regullu jetën dikujt? Dynjan dikujt, ahiretin dikujt, pse e bagazhan, pse e mbyll dhe pse e mbon, do thot në veti. Nuk guxoj më kon fanatik, madame une nuk pëmoj, s'po dua s'kë. Jo mëre, madame une nuk pëmoj, po një vlo jemi mënët. Një musliman mënët. Një vla imi shqiptar, kombasi imi, mënët me arritën këtë sukses, shpërndoje dhe thot me tjetërin. Ramazani ka arë më nëjë pastru zemra tona nga inatet, zilit, urrejtjet, nërskomzat, rathtit e dashaketsit. Do shurit e mi, aja Allahu Dhul Gjelal është i përsosur, është e let me dasht Allahun. Shumë është e let me dasht Allahun. Gjëja e vështirë është ta duash njeriun e vdekshëm. Se na imi të vdekshëm. Gjëja e vështirë është me dosh njeriun e vdekshëm, me gabime dhe me të mirat e ti që mundët me i pas. Kjo është vështirë, me dosh një njeri, po plejon dhe du të me ongë një thes kryp me ta. A po kuptan? Për me marë zemrën e një njeriut, shumë pun du të me bon. Shumë pun për me dosht, apo më dosh do thot njeri ju. Mës harë, se njeri ju gjërat mund t'i nja atë sa i do ata. Kjo do të thot që as nuk mund të njohësh si gjduhet dhe as të duash si gjduhet pa e përqafu në dëvërtet tjetrin. Pra, duke dosh të krijuarën për shkak të krijusit. Nëse donë me dosh njerion, dush me praktiku atë, unë e du për hirë të Zotit. Kur ta duash njerion për hirë të Zotit, kimi a gjetë edhe defektet, po kimi a modifiku defektet. Se këtu na në shajtë respektit dhe dashnis për njoni tjetërin, i ka dhe do të meta
Hicja për men me. Se me bom ja për men, thujem, kjo ma nuk um dan muhe, nuk um viziton muhe, nuk um blen të one, e gjëra do thot në gjajshme. Ja, kur ta dush për hir të Allahot, te ja modifikon gjëra, ti thu, o vloj doshur. O vloj du për hir të zotit, zdu për asë një interes së i bote. Kam dëshirë më të po nalt e ma nalt. Kjo nuk bën, du të më ukon kështu, jo ashtu. Për hirtë zotit. Ama kur nuk e dush për hirtë zotit, të kap një far panike, një far stresi, mos po mo hidhruhet, mos po mo hatruhet, edhe shkëni do të thotë qashtu. Jo, na e kem për obligim, se besimtari për besimtarin është pas qyrë. Pas qyrë është besimtari për besimtarin. Ndoshurit e mi. Mos u bëni, thojnë ulemaja, një thani e shumë me vlerë, thot mos u bëni si kur pëllumbi. Qau, bobaj, po pëllumbi është i mirë, bre? Na, kur ta lafdrojmë, dikani thojmë pëllumbresh, thot mos u bëni si kur pëllumbi, kur është në tokë, të ha nga dora jote. Kurse kur të flutoran, të fliq në kokën tane. Një pjesë njerëzve, sa të kanë me ndëron, me përfitun nga te, a, në regullan është gjithë shka, hajnë, knaqën, dhe, në moment që nuk është mundësia për me i dhëmë dheq, ajnë ngritët, edhe ndoshta edhe të fliq nga larkë. Apo ti e kon shkaktar për me ngritë atë, për mes kontributit tëndë, ajo është ngritë edhe tash Solman nga lartë. Besimtarit nuk i ka hije me oboj këtil. Besimtarit nuk i ka hije me oboj këtil. Po du të më pëqenë një plombi mirë kur knaq edhe kataposh duke flaturu. Të knaq, bile kush mirët me këta pluma i kam dëshu kune, dësa hatë së mlojnë me kalzu dërës mua, të të më kalzu për pluma. Apo kuptan, kështu që këna është fluturimi t'yre. Bilat, aj kur më tregon mu dhe thot, shkon 1800 metra lartë, edhe sjelët bëhet si kur burgi, vetëm për me kënaqë synin e njeriut, aj e sakrifikon edhe vetën, e mbyt vetën, në gordë kur t'bjen, ama do mi dhonë një spektakl njeriut. Boj këtil që më t'kënaqë fluturimi, edhe pse na kemi mbet në tokë, nuk është problemë. Knacia jonë kur t'i shomi ata që kemi pas mundësi diçka me kontribute ta, e i shomi duke flaturu, duke u knaq, duke u ngrit dhe duke u avancu. Doshurit e mi, për këtë arsye, mësoni fëmijët tuaj se të qenurit pranë Zotit është lumturi. Mësoni se të jesh pranë Zotit, çdo gjë është e bukur dhe e merë madhështin. Çdo gjë e merë madhështin. Sepse, dashuria e vërtet është e pashtershme. Sa ma shumë jep, aq ma shumë ke. Sa ma shumë dhurash dashuri, aq ma shumë kanë më dosh njerëzit. Sa ma shumë dhurash respekt, aq ma shumë kanë më të respektu njerëzit. Po kush? Ata të nivellit. Ata që kanë nivell edhe imanor, edhe intelektual. Ata të punës, ata të familjes. Këta kanë më të respektu. Mos u stresa pëse nuk të respektan dikush që nuk e respektan familjen e vetë, nuk e respektan Zotin Dhul Gjelal, nuk e respektan shpirtin e vetë, mos kërko respekt do thot prej tyve. Dhe krejt në fund doshurit e mi, muslimani me balin në sejgjde është më i fuqishëm se sa zullumqari me ketë fronin e tina. Mos e nën shmo vetën me thonë unë jam i dopt. Madame ti e me balin në sejgjde, ti e maj fuqishmi se sa kret ata diktatorët e zullumqart me kret fronin që mund ta posedojnë ata. Për këtë, nëse nuk leni një gjurm të bukur, atëherë mos leni një gjurm të kondërt, sepse mos përmendja jote është më mirë se sa të përmendësh për keq. S'mon është me punu mirë, kuj puna?
Mos të më përmen kërkush. Po s'paku më zban keq, sepse denimi edhe gjunahut vjen edhe mas vdekjes, kur njerëzit t'i kujtojnë dhe thët këshijat edhe t'bomat e tua. Inshallah Allah na përdor për hajr dhe për të mirë. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Dashurit e mi, dashta edhe këtë, po mundohem me qenë aktiv më shumë në ders. Kështu që ju kisha lutën, na regullisht japmi edhe fillojmë dersin nga 11:30. Kështu që si pas mundësive, dvini ma herët për të përfitu nga shumë ato që përfitojmë na mas pari për vetë vetën tonë.